të dëshmorëve të Qerbelas, Imam Nusajrit, me 72 besnik, të cilit ram dëshmorë në dora kriminale e Jezidit Makuar. Me rastin e festës sa shores, i uroj gjithë shqiptarëve, Zoti i urofë të bekoftë ku do që ndohën botë, veçarisht shqiptarë që jetojnë në shtetet bashkuarat Amerikës, paqin shëndet, paqin harmoni, paqin bekim e lumë të ri. Juroj edhe festat e fundit të ri, gëzuar dhe për shumë vjetë.